shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti ka qenë me alternime këtjellimesh dhe vranësirash, të cilat u shoqëruan me rreshtje shiu kryesisht përgjatë relieveve malore në orët e mesditës dhe pasdites. Ndërsa era ka flirë me drejtim nga veri perëndimit dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metra për sekondë, duke bërë që vallëzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 4 deri në 19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 5 deri në 23 gradë dhe në bregdet nga 10 deri në 23 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së diel, Shqipëria do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me alternime të jellimesh dhe vranësira, të cilat fillimisht do të jenë prezente në jug të vendit, më pas ato do të shtrihen në të gjithë territorin. Rreshtet e shiut pritet të jenë me intensitet të ulët fillimisht në jug, edhe më pas ato do të mbeten prezente kryesisht përgjatë relieveve malore deri në orët e pasdites. Ndërsa era do të frymë drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekondë, duke bërë që vallëzimi në Adriatik edhe Jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat do të regjistrohen në zonat malore nga 6 deri 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 25 gradë dhe në bregdet nga 13 deri 23 gradë Celsius. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e nesërme, rajoni do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme, moti parashikohet të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu, të cilat do të bëhen prezente në orët e mesditës me intensitet të ulët deri mesatar. Për sa i përket kontinentit evropian, ishut britanik, Franca dhe gadishulli Apenin do të ndikohen nga masa ajrore të paqëndrueshme, moti aty parashikohet të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu, ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të Evropës, ku ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme do të sjellë mot me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen. Bashkë me ju takofshim.